Presidenti I Shteteve të Bashkuara Barack Obama ka nënshkruar ligjin që autorizon sanksione të reja kundër Rusisë, por ka thënë se ai nuk do t'i ndërmarr ato tani për tani. Akti I mbështetjes së lirisë së Ukrainës autorizon, por nuk kërkon teknikisht ndihmë vdekjeprurse për Kievin dhe sanksionet kundër sektorëve rus të mbrojtjes së energjisë. Obama ka thënë përmes një deklarate se nënshkrimi I legjislacionit nuk sinjalizon ndryshim në politikën e sanksioneve të administratës. Ligji është miratuar në Kongres në mënyrë unanime.